Kjo draft rezolut është çfarë i duhet nga ky parlament sot Republikës së Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptar për të mbështetur antarësimin e shtetit shqiptar në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Kjo nisëm që merret me këtë rezolut nuk ka të bëjë asgjëkundi me komentet që janë bërë nga burimet ndryshme. Janë fantazuar qëllimet fshehta, si vënja në kontroll e SPAK-ut, apo është propaganduar se ne që kemi kujtuar pas 10 vjetësh luftojmë korrupsionin. Jo, ne jemi në luftë me korrupsionin që prej 10 vjetësh. Prandaj ka ndodhur edhe reforma në drejtësi bashkë me lindjen e vetë SPAK-ut, i cili ka pasur, ka dhe do të ketë të paktën derisa të jem unë këtu, mbështetjen pa kushte të kësaj shumice. SPAK-u është ilaçi i hidhur që o e pi of death. Dhe që kush e pi një herë po dhe një herë jo, siç bëni ju tjerët, jo nuk ka shans të vetë pastrohet dhe të vazhdoj vetëm për para, po vetëm zgjat agonin e vetë dhe tretet siç po treteni ju tek rrugica e shpresës. Pikërisht se ne jemi futur në luftë me korrupsionin. Prej 10 vjetësh ka ndodhur edhe transformimi rrinjësor i shërbimeve publike përmes digitalizimit, bashkë me fundin e radhave të pafundme dhe të bashkëshisheve të përhershme deri dhe për një certifikat lindje, edhe reforma e prokurimeve publike, bashkë me 1 miliard euro të kursyera nga tenderat dhe ngjitja e Shqipërisë nga vendi i fundit në të parin në pikëzimin rajonal për këtë fush. Prandaj ka ndodhur edhe çelja e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Edhe proceset penale për zyrtarët e të gjitha niveleve, me hetimet, akuzat, dënimet e tyre, po ndodhin pikërisht sepse lufta e nisur seriozisht 10 vjet më parë kundër korrupsionit është e vërtet, është serioze dhe është pa kthim. Prandaj, kush rri dhe numëron, u thirr ky e u thirr ai, u arrestua ky e u arrestua ai, u dënua ky e u dënua ai, duke e kthyer opozitën politike dhe mediatike në një llogore baltosje me iluzionin se do të na kthej ne popullin kundër, thjesht do të zhytet vetë për ditë e për ditë në atë baltë, do të zvoglohet nga pafuqia dhe do të nxihet nga mëria. Ata që nuk e kuptojnë se pa vizionin dhe vullnetin tonë shtetëbërës, asgjë nga këto nuk do të kishte ndodhur, dhe sot nuk do të kishte asnjë zyrtar të lidhur me pushtetin para drejtësisë, siç nuk pati kurrë asnjë nga viti 1912 dhe deri para pak vitesh, ose nuk duan fare ta pranojnë se është kthyer rrota e historisë këtij vendi, ose nuk kanë forcë ta besojnë se Shqipëria që su bët dot nga ata po bëhet nga ne, ose pastaj nuk kanë asgjë me vlerë për të thënë dhe e flasin pa pushim duke provuar ta bam këtë shoqëruar edhe me shpullat si për tavolinës. Ndërsa ata që kujtojnë se lufta me korrupsionin në një shtet të ri demokratik, i cili deri para 10 vjetësh kishte zgjedhje gjysëm të lira,
çdo 4 vjet. Dhe liri vjedhje nga të katër anët, 23 vjet, është një luft që bëhet duke i rënë Kazanit të iki Lena, se do vi Prena, nuk e ka riden fare se sa larkë realitetit kësaj lufte janë. Kjo nuk është një luft vulgare për pushtet, por është një luft për shtetbërjen demokratike, për institucione funksionale, për mekanizma shtetëror, institucional, shoqëror, që shkojnë për tej Lena Prenave dhe që ulin hap pas hapi ndikimin e lartë të subjektivitetit njerëzor mbi çdo pjesë makinerisë kushtetuese dhe ligjore në funksionimin e Republikës, duke forcuar sundimin e ligjit mbi subjektet që veprojnë dhe ndërveprojnë mes veti apo me shtetin dhe mirëqeverisjen e tyre. Nisma që merret me këtë rezolutë buron nga nevoja e fillimit të kësaj lufte dhe reflekton nivelin e rritur të sfidës së antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian me të gjitha detyrimet që burojnë prej saj. Kolegët dhe kolegët e grupit parlamentar dhe të qeverisë, me siguri do japim plot detaje mbi këtë plan të ri reformimi, prandaj unë do ta mbyll me dy nënvizime kyçe. I pari është për gjithë shqiptarët. Ne jemi plotësisht vetëdijshëm se korrupsioni në Shqipëri është një kancer i trashëguar, qysh nga shoqëria transaksionale otomane dhe deri te kapitalizmi gjysmagjel i shtetit gjysmak tranzicionit, të cilin kundërvënia jonë me vizion, me reforma dhe me heqjen dorë nga kontrolli politik i drejtësisë ka nisur ta zbraps, por ende nuk e ka mundur. Dhe prandaj korrupsioni është një fenomen shqetësus. Jap se ne dhe jo dikush tjetër vim sot në këtë parlament me këtë nisëm, e cila dëshmon qartë se kjo forcë politike në qeveri jo vetëm nuk ka asnjë vetëkënaqësi apo lodhje me pushtetin, po ka një tatil fuqi të brendshme për ndryshimin e vendit dhe vetë ndryshimin e vazhdueshëm që e bën të jetë dhe opozita e vetme serioze e vetvetes. Të dytën e kam për gjithë deputetët jashtë perimetrit Partisë Socialiste këtë sallë. Ashtu siç nuk u ndalë reforma në drejtësi, as kjo nisëm e re në vazhdim saj nuk ndalë. Prandaj thirrja ime është votojeni sot draftin e rezolutës dhe po nuk e gjetët të forcë për ta bërë, mos e bojkotoni nesër komisionin e posaçëm parlamentar që do të ngrihet më njëherë pas miratimit saj. Sa herë që ju kam thënë në këtë sallë, ktheuni memorjes 10 vjet e kusur. Mos e bëni këtë. Mos bëni atë. Këtë bëjeni. Shikoni, bëni këtë. Ka dalë siç ju kam thënë. Jo siç keni bërë apo nuk keni bërë ju. Dhe e dini pse, për një arsye shumë thjeshtë. Jo se unë jam më i zgjuar apo më i zoti se sa ju, por sepse ju s'keni dashur kur ta mësoni se vendimarrjet me shikimin deri tek hunda jote, rrugën që duket shumë e shkurtër, ta bëjnë pafundësisht të gjatë. Dhe prandaj ne jemi këtu dhe ju jeni aty. Shëndet, me mend në kokë, uroj se keni akoma shumë për të parë.
Për para sa çfarë ne kemi nisur 10 vjet më parë të bitiset 5 vjet më pas, kur flamuri i Shqipërisë doni, nuk doni ju, do jetë gati për të ngulur në oborrin e shteteve të Bashkimit Evropian në Bruxelles. Zoti Bardhi, fjala për ju.